Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se erdhët në temën e sotme, krijimi i objekteve dhe thirrja e metodeve të klasës String në Java. Rezultatet e të nxënit. Nxënësi duhet të kuptojë se çfarë janë objektet në Java, marrëdhënia midis klasës String dhe objekteve dhe përdorimi i këtyre metodave String. Fjalët kyçe që ne do hasim më tepër janë objekti, metoda dhe stringu. Objektet në Java. Një program në Java çfarë është? Është një përmbledhje e objekteve interaktive ku secili objekt është një modul dhe ky modul përmban atributet dhe vlerat e veta. Objektet i përkasin klasave. Libraritë në Java janë në shumë klasa të parapërcaktuara që përdoren në shumë programe. Objektet i përkasin botës reale. Këto objekte përderisa i përkasin botës reale, ato kanë edhe gjendje edhe sjellje. Nëse marrim për shembull si objekt macën. Macja ka gjendje edhe sjellje. Objekti mace ka si gjendje emrin edhe ngjyrën, ndërsa ka si sjellje ha, pi dhe fle. Ja ku kemi ha, pi dhe fle apo ecje. Krijimi dhe kombinimi i stringjeve. Çfarë janë stringjet? Stringjet faktikisht janë shumë të rëndësishme në përdorimin e tyre në Java. Ato përdoren për marrjen dhe dërgimin e të dhënave. Gjithashtu stringa ka dy variabla, ka vlerat e atributeve si dhe numrin e karaktereve. Metodat që do përdoren janë disa objekte që kryejnë veprime të caktuara. Për shembull, nëse ne kemi një string dhe e kemi përcaktuar str dhe duam të dimë se sa është gjatësia e karaktereve, për këtë string, ne do thrasim metodën length të këtij objekti, të këtij stringu, duke përdorur pra shprehjen str.length. Në këtë rast ne kemi emrin e objektit dhe emrin e metodës. Dhe si do afishohet? System.out.println str.length. Ço do thotë që kjo metodë do thirret vetëm për atë objekt që ka këtë metodë. Pra thamë, emër objekti pik emër metode është mënyra e përgjithshme se si ne do të kemi thirrjen pra strukturën e metodës. Thamë, emri i objektit i referohet një objekti, ndërsa emri i kësaj metode i referohet një nga metodat e instancës. Kështu, metodat e instancës i përkasin objektit dhe në mënyrë të tillë përdoret një metodë, pra duhet kemi atë objekt që ka atë metodë. Për të përdorur një nga metodat string në një program ne do nevojitet fillimisht krijimi i këtij objekti string. Dhe për të krijuar këtë, fillimisht do ta krijojmë këtë objekt string str dhe më pas masi përderisa ne e përcaktuam stringun me këtë emër, atëherë objekti string përdoret duke përdorur konstruktorin string nëpërmjet variablit new. Str string new string përshëndetje. Ço do thotë? Kemi krijimin e objektit string, e cila përmban vlerën pra fjalën përshëndetje. Ja ku e kemi. Objekti string është krijuar si më poshtë. Është tipi string, vlera thamë dy elementët e stringut ishin vlera e stringut si dhe numri i karaktereve që përmban ky string. Në këtë rast kemi përshëndetje dhe numri i karaktereve është 12. Gjithashtu në qo se do marim një string tjetër. Në këtë rast, stringa ka vlerë boshe. String str barës pra me një string, kur bëtë krijimi i saj. Për derësa kishim krijimin e një stringe që ka vlerë boshe, atëherë në vlera është vendosur në thojza dyshe, pra në një qift thojzash, e cila nuk ka asë një fjalë, nuk ka asë një element përënda, si dhe sasia e karaktereve është boshe, pra është 0, dhe ty ta merë automatikisht sasin e variablave, pra numërit të karaktereve, ta merë 0. Për të thirur emër në metodës, thame ishte emër i objektit, pik emër metode, dhe në qëllë se marim dy shembuj, kemi system.out.println, është str.length, po themi për stringun e parë, dhe thame ishte emri objektit dhe emri i metodës. Normalisht kjo metodë është aktive përderisa i përket këtij objekti, dhe stringun e dytë, po me të njëjtën instruksion, system.out.println str2.length. Çdo gjë që paraqitet nëpërmjet këtyre instruksioneve system.out.println do paraqitet në ekran dhe kemi thënë që mbas çdo instruksioni ne do përdorim pikpresjet. Atëherë, nëse ne duam të bëjmë bashkimin e dy stringjeve me njëra tjetrën, ne do përdorim metodën concat.
Atëherë, kjo metodë është një merr pra një argument string dhe e kthen stringën që kombinon argumentin string me stringun në cilën do kthehet. Marrim dy stringjet. Stringu i parë ka fjalën teknologji, ndërsa stringu i dytë ka fjalën informacioni. Dhe thamë që të bëjmë bashkimin e këtyre dy stringjeve do përdorej kjo metodë, metoda concat. Dhe si do paraqitet System.out.println s1.concat(s2). Ço do thotë? Që fjala, pra, po themi pas stringut të parë, që në këtë rast është fjala teknologji, do paraqitet stringu i dytë, do vendoset stringu i dytë, pra informacioni. Dhe rezultati, cili do të jetë? Teknologji, informacioni. Gjithashtu, përderisa Java është gjuhë programimi orientuar nga objektet, përbashkimin e këtyre stringjeve na lejon shkurtimin e tyre, sikurse kemi krijimin apo vendosjen e këtyre vlerave të këtyre stringjeve. Dhe sa më thjesht ne vendosim krijimin e këtij stringut, string së 1 kemi me këtë përmbajtje dhe stringu i dytë informacioni. Mos harroni gjithmonë pas çdo instruksioni ne vendosim pikpresje. Rezultati i bashkimit të këtyre dy stringjeve. Nëse ne do bëjmë bashkimin e këtyre dy stringjeve, përveç metodës që përmendëm, ne mund të përdorim edhe shenjën plus për bashkimin e këtyre dy stringjeve, e cila paraqitet System.out.println S1 dhe S2. Dhe cili do të jetë rezultati? Po e njëjta gjë. Teknologji, informacioni. Mirë, ne përmendëm metodat për bashkimin e stringjeve. Po ne në qovë se duham bëjmë krasimin e stringjeve më njëra tjetërën. Ajo metodë që përdorët për krasimin e stringjeve është metoda equals. Kjo metodë është një metodë booleane. Pra, e ke true ose false, kur bën krasimin e këture dy stringjeve. Në qovë se të dyja stringjet kanë të njëtat karaktere dhe janë të vendosura në të njëtën rral, do të thotë që e ke true, vlerën përfundimtare. Ndërsa, në qovë se në rast kundërt pra e ke tipin false. Në qofse ne marrim në këtë rast krahasojmë stringun e parë me stringun e dytë, do të kemi parasysh që të dyja duhet të kenë të njëjtat karaktere dhe të jenë në të njëjtën rradh. Krahasim, po të krahasojmë këto dy stringjet e parë me njëra tjetrën, rezultati do të jetë true. Në qofse ne krahasojmë stringun e parë me stringun e tretë, do të jetë rezultati false. Pra, S1.equals S2, thamë ishte true. Ndërsa, S1.equals S3, që të marrim pra krahasojmë jo të një pas njëshmet, atëherë do të kthej vlerën false. Faleminderit që më ndoqët.